Shpella e ëndrave të ngrira. Kuqedra me tri koka sinkope i mirë e mirë me gjallesa. Ktheje pushonte te shpella e magjepsur për t'i tretur ato në paqe. Ishte një shpellë e vjetër sa bota. Gjithçka që rëmbente e fusa në të shpellë të magjepsur dhe e ngrinte. E çfarë se sarësh nuk ishte në atë shpellë të nëmur. Aty gjej buzqeshje të ngrira, lot gëzimi të ngrirë, këngë të ngrira, vështrime të ngrira dhe deri në dashuri të ngrira. Kjo ngrirje e ngrohte kuqedrën, i përtërinte forcat. E kënaqur kuqedra goksinte duke nxjerr nga goja flak, furtunë dhe vërshime ujrash që shkatronin të mbjella pemë e bagëti. Njerëzit buzëplasur sikur ishin mësuar me të gjitha të këqijat e përbinçit. Po kur kuqedra u arëmbeu edhe ëndrat e bukura se u futi në shpell dhe i ngriu, trunditja nuk ishte të rëfyer. Vendi e plakosi mërzia e madhe, u prenë dhe këngët e të marëve. Fëmijët zgjoheshin nga gjumi të lahtarisur dhe ashtu të mbledhur kulaq në shtrat. Syshqyer prisnin t'i ngrohte pak dielli, për dha i dilte si i mekur. Njerëzve u ishin pire krahët, trishtimi u a kishte neveritur punën dhe si zhdihet pa punë të mbyt varfëria. Dukej si kur gjithçka po fikej, me gjithatë jeta gëllonte si prush i mbuluar në nji. Ata prush nuk e përfillte kuqedra, duke i besuar zelpërish forcës përbindëshe. Rreth shpellës së kuqedrës, natën vetëtinti një dritë si e verdhë, e vdekur që në gjethte dërqonin eshtrat e trimave që kishte mbytur kuqedra. Drita e kopshme, si ku lejmëronte, si ku shafroja aty, gjente fundin e vetë, po trimat nuk rreshtnin. Ngrirja ëndrave të bukura ishte gjë më e madhe. Kaluan vite e vite, dhe një ditë prej ditësh, për të luftuar me kuqedrën u nis Pali, djali i vetëm i së vesës së rojtarit të pyllit. Qahu e u përgjerua nëna, po djaloshi nuk theu udhën. Gjersa na ngriu dhe ëndrat e bukura, nuk aq më duhet më jeta. Jep më bekimin në se edhe kuqedrat pun të mundën. Desh-desh, nëna i dha bekimin, njerëzit me gjithë shpirt i dha nurimin, ardhsh i bardh. Dhe ai u nis për udhë me një bokshe ku kishte bukën dhe dashurin njerëzve. Ecë-ecë, Pali arriti tek një burim me ujë bore. Kishin pira aty ujë sa e sa trima. Ti burimi pa një plak të verbër, që po reki të ngrijej, por nuk arrin të dot dhe shembe për dhe duke rënkuar. I ndihmoj djali plakun, ndau bukën dhe shkëmbeu mendje me të. Si e mori vesh plaku, që Pali ishte nisur të luftonte me kuqedrën, i tha: "Unë, Orbir, jam Fati." Pali u shtan, dhe çuditërisht i vetëtinte në përmendje fjalët e Taatit. Fati Bir është i verbër, prandaj nuk di ku shkon. Kur të rritesh, mundohu ta gjesh atë. Baba i vdiq, por fjala jetoj. Plaku e ngau më te fjala. Të të them, Morbir, që është të punë me rrezik, ti këtë e ke marrë mbi sy. Ti më ndihmove mua pa e ditur kush jam, dhe unë do të ndihmoj ty, se je nisur vërtet për një punë të mbarë. Mbaj mend, si të ecësh 2 ditë e 2 net, do të dalë për para një pallat kristali. Është pallati i dragonëve. Mos u hallakat pas bukurive që do të shohësh. Sa po del dielli, dragonët nisën larg për gjuetin. Ti futur në pallat dhe shko te vatra. Mbi të është një shpatë. Askush nuk e ngre atë, por nuk pati bekimin e tërë njerëzve. Në paqë vërtet zgjat dorën dhe mere. Sa po ta vësh shpatën në bres, zbrit në stallë dhe merr kalin e bardhë që ka krah. Ai do të bindet sa po të shikoj shpatën. Merri edhe 3 gjethe të thata, dhe kur të shohësh ngusht, digji një nga një. Pas çdo gjetheje thirr: "Ardhsh i bardh." Ai i dha 3 gjethet dhe u zhduk sikur ta kishte përpir dheu. Djali fërkoi sytë sikur kishte parë një ëndër. Por tri gjethet që i kishin mbetur në pëllëmbën e dorës e bënin të besonte atë që dëgjoi. I futi në gji dhe u nis për udhë. Et, ku pa prituri doli për para një pallat kristal të
Si gjithë pallatet e parallave, djaloshi pritisau fik drita e hënës dhe zbardhi agimin. Nga porta e pallatit dolën tre drangonjtë e të fullima dhe humbën në përpyll. Djaloshi nxitoi e u fut në pallat. Aty të merre mendja nga shkëlqimi. Ç'gje vajt e stolit të arta kishte aty. Nuk e arra fej dot. I përkëdheli me sy djaloshi, për ndorë mbi to nuk vuri. Pas kësaj u dëgjua një si muzikë që të ndilë të kënaqësi. Po edhe kësaj djali u shmang duke kënduar me zëta arta një kën nga vendi ti. Djaloshi e si për para drejt vatrës më i vedor së sekur. Aty pa shpatë dhe u shtak. Atë qas në tërë palatin u shto një si thënje. Ardhsh i bardh, ardhsh i bardh. Djaloshi gjati dorën dhe mori shpatën. Në tërë që një retin ndjehu lehtësi dhe forcë, me të në brezë zbriti në stallën e kuajve. Kishte aty kuaj të zinj të kuq laraman që ushqeshi me elb dhe shuanin etje me verë prej mjaltin nga i më i miri. Djaloshi shkoj firë të kali bardhë, kali të rfulloj përsa e pa shpatën ullë në gjun i urtë si qenjë. Djaloshi i kërce u sipër dhe sa kaq e pa vetën duke fluturuar mbi kurizën e ti. Atë qast, pallatin e kristalta e përpiu dheu. Djalin nuk do të besonte asgjë, po të mësishte mbi kalë. Kaftuan fyë male dhe më në fund ullën pra shpellës të sënëmur. Ku qedra po dremiste, ajo e ndjeu erën e njeriut dhe u përmende gëzuar. Sa mirë që merdhjeve gjahu në gojë, apo nuk qenë ka gogja. Unë jam e fatë. Ajo jo hapi njërën nga gojët dhe djali qëlloj me shpatë. Ku qedra, që nuk prisë gjëtë të tjilë, e gjindosur rëshoj përrejnë të të mershën me ujtë rëmbyrëshëm. Djaloshi dojgjë një gjethë dhe u këthyën një peshk të fuqishëm. Dha e mori ku qedra të angorte gjirësa ujët jo sësë. Djali përshpëriti, ardhsh i bardhë dhe u këthyën përsëri në një njeri. Dhe u tur ku qedrës me shpatë me forcë. Bisha me tri kokë hapi gojën tjetër dhe një furtun që as ishte parë e as ishte dëgjuar në tërë ato anë që mund të tokë e qiell. Djali dogji gjithën e dytë dhe u kthye në një lisë rënje thellë. Shkumoi ku qedra buqifryr gjithsa nuk ishte më firon për mëtej. Një ardhsh i bardhë u dëgjua për sëri dhe djali i utur ku qedrës me shpatë që vetëtinte si djelë. Tani do të djek, u lëriti ajo dhe lëshoj është të lunga flake që duke si kur dilin nga mushkrit e dheut. Djaloshi dojgje gjithën e tret dhe u kthye në një shkëmb. U përvëllua e u përsku gurin, por nuk u dosh se gurin mbetet gur, edhe në përallë. Ku qedrën e lan forcat, për her të par në jetën e saj ndjehu të dridheshin gjymtyrët dhe të visheshin syt me një cip të zezë. Flaka pun plake, për sëri u dëgjua thirrja e komshme për ku qedrën, ardhsh i bardhë. Dhe djaloshi u sur kokave dhe këputi me radhë. Ato ranë, si tri shalqin të kalbër duke u lëshuar tatë pjatë të drejt humnerave të lahtarshme. Rokullimat e tyre ishen si kur gjallëron të vendin. Lulezoni lullet i ciceroni zosht. Djaloshi u mahnit kur patë dilin nga shpela këngë, dashurin nënash, ëndra të bukura që fluturonin tek njerëzit. Ajo u hutua fare. Nga shpela doli dhe e bukura e dhejët. Oh, sa i bukur që ishte, ta kishit parë do mani një të shi dhe ju. Yll e shkruaj yllit. Eja o trim, si a me jotja, tha jo. Djaloshi e hipi në kalë dhe shkuan tek nëna që qante nga gëzimi e rëthuan nga lumturia e njerëzve. Qatë dit u vëdasma, nusja drit e djali yll. Gëzimi lumë, hajde dasma, hajde. Në këtë dasmë mëftuan edhe mua në kastë që t'ua të regoj edhe juve këtë prallë. Se qëngra e se shpiva nuk e mbaj mend. Por, prallën e kisha ngulitur mirë në mendje. Ishte pralla që ua të regova, po mësova ndë një prall tjetër dhe ku qedra do t'ua u rëfej. Tani flini, se përna mbyllen sytë. A kishim një rëfim të mrekullueshëm nga ju sotë. Mua më pëlqeu. Dhe shumë jam kënaqur duke ju dëgjuar. Secilin prej jush ishte një prall, shpella e ëndrave të ngrira. Një titull shumë i bukur, apo jo Andi? Po. Po. Dhe autori kësaj pralle është Gaça Bushaka. Nëse keni dëgjuar, është një autor shumë i njohur në letërsinë tonë
dhe karakteristike për të është se ai ka futur të sjell një porallë të re, një lloj të porallës së re. Në ardhmëri është mirë ta lexoni, ne do të sjellim ende porallat e tij dhe do t'i lexojmë në ardhmëri këtu. Tani më tregoni, cila ishte pjesa më së shumti që ju pëlqeu, që u la për shtypje? Andi? Pjesa që më la më së shumti për shtypje ishte edhe vetë titulli të tregon, Shpella e ëndrave të ngrira, në të cilën në atë shpellë të ma gjepsur, kishte shumë buzëqeshje të ngrira. Buzëqeshje të ngrira, wow. Këngë të ngrira. Këngë të ngrira. Edhe kishte edhe deri në dashuri të ngrira. Edhe dashuri të ngrira. Dhe të ishte një shpel e cila i kam bledhur të gjitha fatkeqësit e njerëzve në një vend. A mund të thuet kështu apo jo? Dhe thot gjitha të këqijat që i kam bërë kuqedra, i kam bledhur në atë vend. Dhe kanë mbetur të ngrira, apo jo? Dhe në fund ajo arrin t'i çliroj, si që dim me prallën. Për shtypjet e dikujt tjetër, Enja? Pjesa që më pëlqeu më shumë ishte pjesa ku djali Pali takohet me plakun dhe i ndihmon dhe në fund plaku i tregon se ai është fati. Wow. Dhe është pak e çuditshme se sa paliti bukur, i rrotulloi në përmendje fjalët që i kishte treguar papi vetë që fati është i verbër, si plaku që ishte i verbër gjithashtu. Dhe fati do thotë kemi elementin e fantazis dhe gjashmërit mes fatit të verber dhe plakut të verber, i cili e përfërson të vetë fatit. Kjo është një personifikim. Okej? Tjetër më pëlqen edhe pjesa ku është fjali e shkurt, po ku thotë që baba i vdi që edhe fjala jetoj. Wow, do të thotë prap veprat janë ata që jetojnë në fund të fundit. Po, dhe duhet të mbajmë mend për veprat mira dhe gjithmonë të lëm veprat mira sepse pikrisht veprat janë ato që flasim për jetën tonë, apo jo? Është shumë pjesë e bukur kjo, sepse siç e thaj vet, e kemi personifikimin, personifikimi është figurë stilistike, e dini apo jo? Do të thotë ku njeriu personifikohet ose e merr rolin e një dukurie ose ndonjë diçka e tjetër që nuk është njeri, apo jo? Si për shembull fati. Do thotë plaku e ka marr rolin e fatit, apo jo? Pa. Kjo është personifikim. Prallë është e stërmbushur me shprehje të bukura, me figura stilistike, ka një simbolik shumë të madhe. Cilën, këta gjëra do t'i mësoni më vonë në shkollë, shpresoj, dhe nëse zgjedhni ta studioni edhe këtë fushë të letërsisë, pse jo, pse mos të zhvillojni edhe në atë drejtim. Enerjeta, që për shtypjet e tua? Pjesa ime që më pëlqen është kur djaloshi eci për para drejt vatrës më e vendosur se kur. Wow. Dhe tjetër kur djali zgjati dorën dhe mori shpatën. Wow. Do thot, këtu kemi një gjashmëri të të dy rastet, kemi një gjashmëri sepse djali ka pasur një guxim dhe ka qeni vendosur, ka bërë zemrë ngur për të luftuar për gjërat e mira dhe për atë që e ndjen se duhet luftuar, apo jo? Okej, e mira, për shtypjet e tua. Mama, së shumë të më pëlqen gjethet arta, magjike, të cilat kur djaloshi i diqte, shtëndroshte në bim, kafsh dhe gjërat të ndryshme. Op, ja ku e kemi edhe elementin magjik. Dhe thot, djali mban të tre gjethe dhe një herë u shëndërua kure dogji, u shëndërua në peshk. Peshk, po, vetëm për qëllim për t'i ikur rrezikut i cili u shfaq që nga ana e kuqetrës, sepse kuqetra hodhi një ujë, apo jo, një ujë të vru, dhe djali u shëndërua në peshk dhe i shpëtoi kësaj, apo jo.
Në çka është ndruan tje? Në tjetër është ndruan një lisë rë një thellë, që ku qedra mos të rëzon të, mos të frynë të largë. Edhe këtu në një mënyrë kemi personifikimin, apo jo, si figurë stilistike. Okej, dhe është ndërimi i tretë? Dhe në fund është ndëruan në një gurë, i cili ku qedra donë të ta diqte, por guri mbetet gur edhe në prall, nuk digjet kur. Shprehja e vet autorit. Do thot, autori bën një distinkcion nga vet pralla, dhe derisa në mban brenda në prall, ai në një moment del nga pralla dhe thot, hej, ne jemi këtu, kjo është vetëm prall, është një teknik që e përdorin autorët, supozoj, e di se është se përdoret në vendet saktuara, por nuk e di a përdoret në pralla, me siguri është ky rasti, sepse edhe unë nuk jam aq i përparuar në studimin e letërsisë, në teorinë e letërsisë. Ndoshta ju më vonë do të arrini të jeni studiues të mëdhenj dhe shpresoj se do të jeni. Okej, si do që tjetë, pralla, unë e lezova edhe unë, ju dëgjova edhe juve, pralla ishte me të vërtet shumë e bukur dhe me të vërtet shumë e pasur, me shumë simbolik, cekëm disa gjëra, elemente në lidhje me prallën, figurën stilistike, personifikimin, krahasime të ndryshme, dhe nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar, mund të mbarojmë këtë diskutim të këndshëm, këtë kohë të këndshme që e kishim sot, edhe atë rëfim bukur që e dëgjova nga ju. Dhe që duat të dëgjoj edhe herave tjera. Jemi në regull, kemi diçka për të shtuar? Jo. Jo? Okej, atër jemi në regull edhe shkojmë.